10 verduras aqui. Haide. O dia de Gangol. Haide. Aka kujti më të mirë për ushtrinë shlirimtare kombëtare. Aka kujti më të mirë për muzaferin, shpendin dhe të gjithë bashkëluftarët tanë, herojt tanë, se sa të përkujtohen me një amblem, me një shqipojnë këtu në këtë vënd. Mendoj se sot është një ditë e shënuar për Shkupin, sepse po i kthehet një vlerë Shkupit. Shkupi ka qenë qytet i rëndësishëm historik shqiptar, mirë po e kaluara nuk ka qenë në favorin e ti. U zhvesh nga gjitha elementet shqiptare dhe duke falemderuar dhe duke u përkuar në gjakun e dëshmorve që sot i shënojmë me 16 shkurt këtë 15 vjetor ditë e rëndësishme nga pjesa më e lavdishme historisë shqiptarve në Maqedoni dhe duke u bazuar në vizionin e Ali Ahmetit, dal nga dal, këti qytetit të rëndësishëm historik, po i kthehen vlerat shqiptare, vlerat kombëtare.